nisin prej bisedimeve mbase, që munden me ushty me fjallë ose diçka, sepse e dim që TikTok është ma i fështirë për të komunikuar, për të shkruar ose diçka të tilë. Këto zakonisht ndodhin në chat direkt? Zakonisht, ne jemi dëshmitarë që kohët fundit TikTok ose do mas ka fillu më përdore dhe prej trive me këto videot live dhe cilat po shkojnë. Dhe mundësia dhe thashtë dhe njerë dizajnimi i atili TikTok-ut që të njëtën kohë të kenë mundësi të kenë qasje live në video live shumë individ e ka rritë mundësin që natyresht nga TikTok-ut fillojnë dhe ato fazat e para të ngacmimeve ose fazat të letat e para të problemeve. Shumë probleme nisim prej TikTok-ut, nuk është që nisim prej TikTok-ut, dhe u përmend mjaft mirë që shpesh kjo platformë përdoret edhe për të ekspozu atë tipin e gangsterit dhe për shkak të ndjekësve të mëdhaj që ekzistojnë në TikTok, atëherë individët fëmijë, moshat e mitura të pavetëdijshëm fillojnë mundi veten edhe të rëndësishëm mandej të fëmijë dhe fillojnë të përdorin edhe gjuhë rrejtë kundrejt individëve të tjerë të moshës së njëjtë të moshave më të reja dhe natyrisht mandej nga aspekti ose nga bota virtuale ata do të përballen nesër fizikisht diku dhe do të shohin njëri tjetrin edhe në rrugë që në hyrje të objektit të shkollës ose kështu me radhë dhe nga kontaktet të cilat i kanë prej rrjeteve sociale, nga terminologjitë ndryshme që përdorin aty duke pretendu me paraqit vetën si të fuqishëm e kalojnë edhe në dhunë, shpesher edhe në dhunë fizike dhe unë jam dëshmitar një rasti të fundi, thash dhe të ndoj një rast ndështë ajo jo të mirë me juve dëshmitarin një rastit të fundi kur një njëtur ka qenë target i shantajit i kresht nga TikTok-u gjithë shka ka fillu në TikTok duke përdor ose duke laku emrat të ndryshëm nga disa individë të tjerë të njëjtës shkollë që kanë qenë më të vintur dhe mandej kanë pas edhe takime fizike duke i thënë që nësë të nuk i bënë veprimet të cilat ne do t'i themi, ti nuk mund bish dhe ne gjatë gjithë kohës dhe aljakoj me emrin tënd në TikTok dhe do të paraqesim si person një të mirë dhe do t'flasim gjanët të cilat janë negative për ty dhe individi është dhe t'i rrugë që gjatë gjithë kohës t'u kry shërbime në rrasë të caktumi i kanë marrë dhe t'holla duke e shantazhu dhe shpesher të mandej ne kemi evidentur atin dhe kemi dhe imru automatikisht policinë shpesher për me TikTok-ut janë dërguar dhe video, ata individi kanë dërguar video me armë të ftohta duke kërcënu që nëse ai nuk vazhdon që ti dëgjoj urdhrat e tyre ata dhe do ta nuk mund ta lëndojnë edhe fizikisht dhe mandej përmes politike kemi pasur që rrjeti ka qenë shumë më i gjerë, po ka pasur edhe individ jashtë asaj shkolle të cilët kanë qenë përfshirë, individ edhe më të rinjtur që edhe njerë po e them po i përdorin këto formatet e platformave edhe për të shantazhu fëmijët të moshave të reja dhe mandej kjo po e bën shumë atë fëtirë edhe qasin e fëmijëve njëtën e përditme duke i bërë të varur duke prit në një moment të qka do t'i ndodhë me fatin e tyra duke me ndoj dikosh a do t'i rrallë dikosh e kështu me rrallë pra po e shojmë që pavarësisht aspektit pozitiv pavarësisht në sërë TikTok-u është një industri të shumë biznese kanë përfitime të jashtë zakonshme, nuk është avokati e ta që nuk ka përfitime në aspektin ekonomik, në ta individ të caktumë pajtohen që përfitojnë vetëm për vetën e tyre, por sot jemi dëshmitarë të shumë biznese kanë arri që për mes TikTok-ut të plasojnë produktet e tyre dhe kanë marrë përfitime të jashtë zakonshme dhe marrë përfitime të jashtë zakonshme, ndërse në aspektin individual, figura,